është dita e dytë që shërbimet në Palatin e Drejtësis në Krye Qytet nuk po kryhen. Përvest rasteve të paraburgimit dhe atyre të dhunës në familje, shumë se anësa e shtyrë, duke përfshirë këtu dhe rastet e korupcionit, kjo pasi që stafi administrativ ka hyrë në grevë. I u drejtua gjykatës themelore, por shërbimin për të cilin erdi nuk e mori. Kjo përshkak se stafi administrativi tërë palatit të drejtsis ka marrë vendim të mos filloj punum pa u plëtusuar kërkesat e tyre. Shumica e seancave gjyqësore në Palatin e Drecis në Krye Qytet nuk janë bajtur që nga e marta, kjo pasi që stafi administrativ është në grev. Kryetari i sindikatës së gjykatës temelore thotë se kjo grev është reaktivizimi grevës së vitit 2018. Kërkesat kryesore të unat janë ligji për administratën e punëtorëve të gjukata dhe prokurrive, kërkesa dytë është për afrimi i pagës si punëtorve të administratës në raport me gjyshtarë dhe prokuror, kërkesa të rejtë është pagesa prej 150 euro, njërë lene are dhe këtërti dhe ligjim i pagat mërë formën e prerë. Ani pse qytetarët janë ata të cilët e pësojnë më së shumëti, rustimi të regon se kur dhe të ndalit greva në atë moment që arrimë ja arveshje me institucione relevante me plesimin e kërkesëm të ona. Nga Ministria e Drejtsis kanë reaguar duke thënë se kjo Ministri vazhdo në të trajtoj brenda kompetencave të saj, kërkesat e punojnjësve të administratës së sistemi të drejtsis, por ftojnë organizatorët e grevës që ta rishqyrtojnë vendimin e hyrjes në grevë. Rëtëkë ka provuar të marë përgjigjën nga Ministria e Financave për kërkesat të cilat i kanë grevestët, por të njëtit nuk janë përgjigjur.